Komedia Rruga pa Emër do të vijë më në fund për publikun tursak dhe pritet që të sjellë skenën e transformuar nga formati tradicional i teatrit klasik, që jemi mësuar të shohim dhe shijojmë. Komedia Rruga pa Emër e regjisorit rumun Vlad Trifas do të shfaqet duke filluar nga e hëna e javës së re në teatrin Aleksandër Mojsiu. Komedia është shkruar ekskluzivisht për trupën e tursit nga autori Kozmin Pana dhe ka në qendër të saj shpirtin Ballkanas. Janë dashur gati 2 muaj punë dhe gjithçka është gati, ndërsa trupa e aktorëve kanë ndarë për median emocionet e punës për realizimin e saj. Në fokus mësohet se është aventura e dy të rinjve, të cilët nisen për të rigjetur dashurinë e humbur prej kohësh, por që gjatë kësaj aventure përballen dhe hasen me të papritura të paimagjinueshme. Aktorët e kësaj komedie janë Jeni Fama, Ervin Doko, Romin Zalla, Marvin Tafaj, Mimoza Marnjaku, Alesia Gjemalaj dhe Greta Cani. Mes emocionesh, aktorët ndanë me mikrofonin e Adrian e Televizion disa nga momentet e punës së bashku dhe pritshmërit e publikut. Vetë ndërtimi i shfaqjes, mënyrën se si regjizori ka konceptuar, sjell një edhe vetë vepra, të sill një lloj rrisie në krahasim me veprat e tjera që kemi mësuar ne të vëmë, veprat klasike apo të thash. Kjo është diçka komplet e re, me retrospektiva. Është gati sikur po shikon një film në teatr. Po që është diçka ndryshe nga si më shpaqje që kemi vënë pak në kohë të fundit. Në fakt është hera e parë që ne punojmë me një regjisor rumun. Është një eksperiencë shumë e re, shumë e bukur. Me sa kemi dëgjuar nga regjisori, kjo pjesë është shkruar nga autori posaçërisht për trupën e teatrit ton. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur që na ka dhënë më shumë motiv për të punuar. Po të flas nga ana teknike, mund të them që është ndryshe nga punët e tjera, sepse ndërsa ne punët e tjera procesi më të madh e kemi në tavolinë ku pothuajse heqim dhe tekstin dhe ditët e fundit kalojmë në skenë. Kjo shfaqje për shkak të natyrës së vetë që ka, për shkak të lëvizjeve të shumta, për shkak të konceptimit të tillë që ka Vladi, është punuar shumë në skenë. Është shfaqje me shpirt Ballkanas nga fillimi deri në fund. Bën fjalë për aventurën e dy të rinjve që nisen për të rigjetur një dashuri të humbur, por rrugës ndodhin shumë ngjarje të cilat u ndryshojnë rrjedhën. Nuk e re përcaktoj si një shfaqje të çmendur, me thënë drejtën, por tha që brenda ka çmenduri të cilat më shumë duhet me u lënë në gjykimin e publikut. Sigurisht që i gjithë procesi punës për ne ka qenë i çmendur, i bukur, argëtues, me mërzitje të vogla që puna ka, por mund të them që na ka shijuar jashtëzakonisht procesi i punës me regjisorin, me Vladin. Sigurisht dhe unë kam shumë dëshirë ta falenderoj, shpresoj që të mos jetë bashkëpunimi jonë i fundit, të kemi mundësi përsëri. Gjithashtu kam shumë dëshirë që të them që është një nga ato punët e ralla që është sa më mirë që të bëhen sa më shpesh. Dhe për punë të tilla kemi shumë nevojë. Po bëjmë gati 2 muaj që punojmë me këtë shfaqje në mënyrë intensive për të sjellë një shfaqje sa më të mirë dhe një produkt të mirë, jo vetëm për publikun, por flas edhe flas në nivel, si thua, kombëtar. Jo vetëm për publikun e Durrësit, flas edhe për me dëshirën e mirë për ta vënë pa diskutim edhe në qytete të tjera, edhe në Tiranë se jo. Atëherë risia në këtë shfaqje është ne kemi mësuar, janë rikthyer, po themi, shumë vlera të vogla që ishin harruar. E para është sepse regjizori Vladi, nga që nuk na njeh si aktor, ka parë punët tona filmike, fotografit, erdhi dhe pruri konceptin e audicionit. Dhe për këtë shfaqje bëm audicion. Dhe kjo ishte shumë e rëndësishme sepse na impenjoi që në fillim, tham, audicion s'kishim bërë ndonjëherë. Edhe u futëm në audicion edhe u nda në rolet me anë të audicionit, që këtu filloi sfida e parë. Edhe kjo na mbushi me një dashuri, po themi, më të madhe për këtë pjesë. Pastaj duke parë pjesën, vum re që kjo ishte një pjesë që nuk e kemi bërë herë të tjera në karrierën tonë, shumë vjeçare tashmë. Sepse, siç e tha dhe kolegu im, kjo pjesë është në ritmin e një filmi. Premiera do të shfaqet në datat 15, 16, 17 dhe 18 korik.